është banorja e radhës e cila le shtëpin fare pranë gjysmë finales. Do të shohim më pak momente dashurore dhe më vjen keq për këtë gjë, sepse ishte një lidhje e cila po na shijonte në ekran. Kaderi na ka ilustruar shumë qartë që nuk duhet të jesh strategu më i madh, njeriu më i lexuar dhe intrigoshi më i madh i mundshëm për të shkuar shumë pranë finales në Big Brother. Mjafton edhe sinqeriteti. Anita. Po, Kaderi me mënyrën se si ka luajtur, e ka bërë vendin e vet, ka qenë një vajz shumë reale, shumë e vërtet, në gjithë sjelljet e veta që ka patur aty, me gjithë banorët, duke përfshirë edhe femrat, i ka mësua edhe se si me u grimu edhe, çdo gjë të bukur e ka dhënë për atë shtëpi, ka gatujt, ka qenë shumë e sinqert dhe shumë reale. Pastaj ka ndërtuar edhe një lidhje me lumin aty, gjë që është pëlqyer nga publiku, është pëlqyer dhe e kemi mbështetur edhe ne nga studio dhe vazhdojmë ta mbështesim edhe jashtë këtij reality. Por gjithsesi, Kaderi asnjëherë nuk ka qenë pretendente për fitoren e madhe. Ndërkohë, lumi po. Dhe unë mendoj që kjo shkputja do i bëj mirë lumit që të fokusohet te loja vet, të koncentrohet te loja vet dhe ta bëj lojën i vetëm, ta shohim pak lumin se si mund të jetë lumi, vetëm lumi, pa Kaderin. Pastaj unë uroj që ne të kemi fatin e të shkojmë të dasma. Dasma, e ma ke premtu një dasma anit, që kemi valzu prej sezonit parë. Dhe shta, mos unë e te. Te lumin dhe te Kaderi mund të jetë momente, ha?